Myku në guasën e tualetit, shenje që diqme që mund të keni diabet. Mund të supozojmë se shumica prej ne shkur nuk kanë menduar. Oh, më në fund është koa për të pastruar tualetin tim për sëri. Kjo është veçanërisht e vërtet nëse vini rese e guasa jua e tualetit duhet të pastrojt gjithë një më shpesh me pjesë të shpesh të mykut. Me sa duket, problemi mund të mos shkaktojt nga vetë tualeti. Mund të jetë një shënj që duhet të saktoni një takim për të kontroluar sheqeri në gjak. Kjo t'ingëllon e quditshme, por si shpjegoj Gjean Haber, nuk është gjithë shka aqë e quditshme. Ajo kohë të fundit, ju përgjith një pyetje nga dikush që pretendoj se pavarësisht vendosjes e guacës së tyre vetëm disa vjet më parë, ai ende kishte nevojë për pastrim të vazhdueshëm. Ata gjithashtu pretenduan të ishin një pastrues profesionist i shtëpis i cili ka pastruar mirë të tualete, por kur nuk undesh me një guask që kërkonte ka që shumë kontrol të mykut. Mund të mosket as një lidhje me modelin e tualetit, por në fakt mund të jetë një këshill që dikush në shtëpinë tuaj mund të ketë diabet të pa diagnostikuar ose diabet që nuk është nën kontroll të mirë shkroi Haber ajo vazhdoi të shpjegonte se një nivel më i lartë i glukozës që shfaqet në urinë mund të jetë fajtori klinika Mao e mbështet këtë duke thënë kur veshkat nuk mund të funksionojnë siç duhet glukoza e tepërt ekskrehtohet në urinë tuaj duke tërhequr lëngjet nga inde tuaja. Kjo gjithashtu mund të bëj një person të ndihit i dehidratuar gjë që i bën ata të pinë më shumë lëngje dhe naturisht i bën ata të bëjnë më shumë vizita në banjë duke e bërë këtë një shkak quditërisht të mundësëm për mykë të vazhdueshëm. Në fakt mund të përfundoni duke menduar se Çështja e çrregullt ishte e në fakt një bekim i maskuar. Nëse ju ndihmon të kapni herët një diagnoz diabeti dhe të merrni trajtimin e duhur. Sidoqoftë, nëse zbuloni se të gjithë që përdorin tualetin tuaj rregullisht kanë nivele krejtësisht normale të sheqerit në gjak, Haber thot se mund të jetë një problem me grumullimin e mineraleve. Edhe pse shumica e tualeteve më të reja kanë atë shtresë të qartë për ta shmangur nga grumullimi në guac, ka një mundësi që shtresa mbrojse të jetë konsumuar. Në këtë rast, mund të provoni të përdorni uthull të bardhë dhe sot buke për të liruar depozitat e mineraleve. Për ndryshe, mbani në mënd këtë shenj të pa pritur nga tualeti për të ndihmuar të sigurojni që po qëndroni të shëndechëm dhe përruani një ekuilibër të mirë të sheqerit në gjakë.